patjetër që uroj të shijonim të gjitha ditët e korrikut, që sigurisht një pjesë e mirë e jona i kalon edhe me pushime, ndërkaq ne do të jemi live edhe përgjatë këtij muaji në televizionin Klan, ashtu sikurse edhe sot merrta shumë të mira nga zonja Djollca, por edhe këtë herë është e hëna e horoskopit dhe do të jemi sërish me Krisanthin këtu në studio për të parë jo vetëm horoskopin e javës, por edhe diçka, një klim të përgjithshme për sa i përket muajit korrik. Shpresojmë shumë që edhe nga ana astrologjike ky muaj të ketë ardhur i mbar. Atëherë, le të shikojmë për një herë përmbajtjen çfarë kemi nga zonja Djollca për sot, si dhe çfarë do të kemi konkretisht për gjatë bisedës me Krisanthin. Si recetë të parë, ne kemi këtë sugjerim nga zonja Djollca: tartë me kungull dhe djath. Ndërsa si recetë të dytë, një supë krem qiqra. Si që thasht, pra parashikimin për klimën e javës, por edhe muajin korrik nga Krisanthi Kalogeri, astrologja jon e mrekullueshme, e cila ka qënë bashkëshëruasja jon për gjatë gjithë vitit. Çfarë thon yjet për secilën shenjë, nga dashit e peshqit, e mësojmë sot me anë të parashikimit të Krisanthit. Si dhe në fund, sigurisht kemi kuicin nga Komodita Home, ku është detyra juaj për ta bërë këtë pjesë të programit, sepse ne patjetër që mirë presim telefonatat tuaja për të fituar dhuratën edhe për ditën e sotme. Tani le të kaloj më një herë tek zonja Djollca. Kondicionerët nuk bëjnë më punë. Aq ishte. Disa ditë ishim me pak fat. Po kujdes se nuk funksionojnë. Nëse ka ndonjë. E kemi prej diellit sot. Por po, në fakt realisht jo ka qenë, edhe dje më është dukur shumë nxehtë. Më dje kam ndejt po hiç poshtë kondicionerit, nuk s'kam lëvizur fare. Statuj poshtë kondicionerit. Po shumë va. Sa mirë ishte. Ja, po ju që doni diell, rrinë diell. Shiko, është ndryshe diell dhe ndryshe temperatura shumë të lartë. Atë janë temperaturat nga 40. E, po mirë, më fal, ato diellin kështu dua dhe unë, normal. Diellin në temperatura pak të ulta? Po sigurisht që dua dhe unë atë diellin, po jo këtë diellin kështu. Ja. Po mbas edhe ai shiu më duket sigurisht ndezi kështu, më ke. Ai shiu ishte i mrekullueshëm. Shiu i verës. Mirë se erdhët në misionin tonë, se filluam kështu në me parashikimin e motit. Po, me parashikimin e motit. Por, sot do të bëjmë një tartë me kunguj, me shumë pak përbërës që kanë dhe vetëm qep, kunguj, pak majdanos, vejz, djathin e kam frigorifer, se më shkrirë, se është parmigjan, dhe qik vaj ulliri pak susam. Është shumë e shishme. Do të kombinojmë pasaj me një supë, një pecë foliat, që dhe atë e kam frigorifer për arsye se s'ka momenti ta nxjerrim, se na te zbutet, këtu në tigan, do të hedhim pak fare vaj, ja, për herë të parë që pranoj unë të hedhë shumë pak vaj, ja, dy, edhe dy e gjys, ja, ka që do hedhë. Shumë pak vaj, për arsy se do përdorim djathin dhe është mjaftushëm. Si shkoj fundjava, zonja Djollca? Fundjava shkoj shumë fare mirë. Unë, libri, tenxheret, kondicioneri dhe sporti. Edhe sporti, o sot sa po, më pëlqen kërë e sot të pjane. Se nipin e mbejse nuk i kisha këtu, i kisha në Vlorë. Dhe, mirë, dje pas e në bazite kërë erdhe më mbush shpia plot. Ishit, edhe, u knaqen. Dhe u knaqen. Po, sporti si të duk. Fanse Italis, jesë një vjolëca, ishe? Okay. Ishe fanse Italis? Unë ja. Ja, me, asonë. Unë jam fan të Gjermanisë, se djali ka me Gjermantë dhe vetë jam në Gjermantë. Më bëj qefi ma dje që... Dje që lozi ajo Gjordia me Spanjën. Në fakt ato Spanjollët mirë lozin, me thënë drejten. Po kur bë goli parë, i Gjordia... Mërë të zemër, edhe unë. Tash, më në fund dhe radhe Spanja. Pastaj kur bam, bam, bam... Nuk deshen, jo. E përmbysë rezultatin, po Italia ka qënë dhe për ne që nuk marim vesh nga... Aq shumë nga futbolis, e ose nuk marim vesh fare. Linte shumë për të dëshiruar. E them, si nuk e bëm dhe ne një gol tjetër të pak të në të këshim marë. Tani unë këtu kam
katër kunguj, po të shof. Po marr edhe tre mendoj që mjaftojnë. Do t'i presim për së gjati dhe më pas në gjysmë hëna. Jo shumë të trasha. Kemi larë mirë fare. Lutë e Magita, jepi një të rrotullume kësaj. Me njëherë do t'i vendosim dhe kungujt. Nëse kungujt janë kështu të mdhenj, mjaftojnë dhe dy. Nëse janë të vegjël, tre. Ja. Hedhim dhe kungujt. Kjo është nga ato gatimet e shpejta, që kur kemi bërë një supë, themi qatë bëjmë, qatë bëjmë. Tani, për të shtunë e për djelë, kemi ngrën mishë, kemi ngrën peshkë, dikush, kështu që kemi bërë diçka më tepër. Ja, të vëdhe këtë dhe s'po vë fare më. Hëna ashtu është, zënja Vjolca, pak e vështirë për të gjetur miden. Dhe dëshirën se qëfar do të konsumojmë për gjatë një fundjave. Po e kemi të përuar pak në base. I hedhim një sy për bërzve, zënja Vjolca? Po, pa tjetër. I hedhim një sy për bërzve të recetës së parë, për qëfar kemi nevoj, qëfar e nevojitet për tartën me kungull dhe djath nga zonja Vjolca. Na duhet 2 pec foliat, 3 kunguj të njom, 1 qep, 50 gram djath grana padana, 2 vez, krip dhe piper i zi, pak majdanoz, vaj ulliri dhe 1 lugë gjelle susam. Këto janë përbërësit pra që na duhen për të realizuar tartën nga zonja Vjolca. I ka urdisim kështu së bashku. Mirë është, vetëm mund të zverdhen, po mos të japim shumë gjyrë, vetëm sa të shohim që të zbuten. Për arsye se do të kaloj dhe 30 minuta në furë, dhe është kohë mjaftueshme për të gatuar plotësisht. Hedhim qik krip këtu. Pak piper. E ulim temperaturën dhe vendosim qik apaku. Shumë fare pak, një lug, maksimumi 2 lug majdanoz të grirë shumë hollë. Një recetë thuajse me tre përbërës. Po pra po është shumë e shishme. Kungull, djath. Nuk lodhëm ty sot me bëbyrek. Se ishe veshë edhe bukur këshu. Do kemi mundësi plot? Edhe thashë s'po e lodhë agitën sot. Do kemi mundësi plot? Po e lojtë që qëtësohet. Po po. Kemi ko deri në fund korrikut. Kemi ko bëllë. Filloj numërimin mbrapa se nga Vjolca. Një korrik sot. E pra një korrik. Iku edhe një vit televiziv. Vitës është edhe një muaj. Pa, më nisi kjo muaj. Dhe pa tjetër ka që shumë kënaqësi që të ishim pjesë dhe të jemi pasaj sezonin tjetër. Ka që më dashuri sa keve marrë dhe nga publiku. Hedhim pak majdanoz këtu. Pra, e pati u që kungujt jo da unë ishim pak, po t'ishin kaj kisa ky, do të vendosëshim vetëm tre. Tani që ishim pak më të mdej. Dë, varët, pasaj mendoj dhe sa persona janë familje, sa shumë dëshirojnë që të bëj, apo më mjafton. Nisa, pita sfoliatër standart, kështu që nuk e shkurtojmë dot. Pa.
E vërtet. Këtë kumbullin duhet ta transferojmë tani në një enë tjetër, që të mftohet pak ose që mos ta hedhim direkt në sfoliat ashtu. Dëshiron këtë zonja Vjollca? Masë që ka të tasin e bardhë që kam atë artistin. Për këtë Unisa. Ka që është pak i gjërë edhe? Shumë mirë. Të krijohet ajo. Thamë pra që nuk do t'japim gjyrë, qepa përderi sa lakohet e është zbutur mjaftushëm, për 3 minuta zbutet, nuk do t'japim të tamë gjyrë, dhe tani kalojmë këtu, i transferojmë këtu, që të naftohen pak. Ulim temperaturën plotësisht, dhe marim petën sfoliat. Sa bukur duket ai tasi. Edhe aq, mund të ishte një i kombinim i mirë. Shumë. Me këto mbaruam punë. Tani kemi thënë që kjo letra sfoliat, se unë e kam bështjellë dhe me letër fino, që ta hedh pasaj direkt në tepsi. Si? Pejta që është ekzistuese, që është bështjellë, asnjëherë, po unë jam e detyruar që ta them këtë. Ose gjithmonë mund të kemi një... Sepse mendojnë që parafërsisht janë të dyja njësoj, dhe mendojnë dikush që mund të vendoset në tepsi. Absolutisht jo, kjo është letra fino, kjo që është këtu poshtë, është letra që shoqëron, por që ka përqindje plastike. Nuk vendoset asë njëherë kjo në tepsi, në temperatur të lartë. Kjo pra hidhet. Tani do të marim një tepsi dhe do të vendosim sfoliatën bashk me letrën që t'jemi komod. Ja, kështu shumë të të. Në ndihmon sërish letra fino. Edhe e tërheqim rehat fare që t'jetë këto anët njësoj. Ja, si janë njësoj. Shifë sa kolaj e tërheq me letrën fino. Në ndihmon shumë. Këto anët do t'i këthejmë, do t'i bëjmë këshu si kërës e si i duam ne. Që zihemi kushti hajtë cepat këtu. Do të shpojmë qik me pirun. Me qëllim që të mos nga fryet bazën. Po zënka të bukura janë këto për cepat, zënja Vjollca, po jo? Për no? Zënka të bukura janë këto që bëjmë ne për këto cepat. Ne nuk theremi, po kush vjen këtu? Unë e dua cep. Jo, pa tjetër që... Kështu zënka është patëshim. E vendosim këtu. Këtë tasin tani. Me që mua nuk i kam vezët me numurim, mund të shpenzoj vez, mund të hedhë dhe 4, po unë do hedhë 3 me që janë këshu. Mesatare, në fakt, janë medium këto. Sa të fresk ta janë, me njëherë iku. O, më thuje fare, iku. Qëfar recete e mirë nga zonja Vjollca jemi duke ndjekur në këtë momente? Një tartë e mirë, sfoliat, me kungull, vez dhe djath. Shije fantastike. Një opcion shumë e mirë për drekëm, për darkëm, se jo. Një version ndryshe i tartave. Sigurisht, zonja Vjollca zgjedhë recetat më të veçanta, si dhe përdorimin e perimeve në mënyrën më të veçantë të mundshme, që edhe të kenë një shije shumë të mirë, edhe të pëlqen edhe nga fëmijët edhe nga gjithë familja gjithmonë. Hedhim vezës pak krip, edhe shumë fare pak piper, yndyr nuk hedhim, për arsye se kemi mjaftueshëm. I rrahim. Hedhem këto 2 lukë parmigjan. Pjesën tjetër që na tepron, hedhem këto.
I trazojmë këto. Dhe I shtrojmë në tepsi. Prej temperaturës. Po pra, hajde këtu tani ti. Sa të hedhë një qikë këshu, që ta blokoj këtë. A, shumë. Prej temperaturës kjo punë. Tani letë normalisht të deshe. Edhe peta, do shkri, po shkri njerëzit, jam më peta. Ka ish vapsa është. Lumë kush është në plazh, në juga, në veri. Shion ca reze djeli. Lumë dhe I që është në malë në freski, po një korrigjim nga dashamirë si tanë të maleve që I kemi aty në regji. Edhe unë gjithashtu zili I kam shumë. Edhe unë I kam qef malet, po jo që ti ngjitesh. Kam qef të shohet, jem atje fresk. Po, gjithsesi quhet edhe ajo zonja Vjollca. Po. Është. O, është oksigjen 100%. Veç atje s'merret fryma. Jo, në fakt edhe as lodhja nuk ndihet shumë. Kaq. Bukuri. A çfarë recete do të kemi sot nga zonja Vjollca? Fantastike. Shumë e mirë. Pica s'ka përfunduar këtu. Kam një pejt atje, të ka jo masil këtu. Shumë mirë, po. Tani le të kthejmë këto, s'ka problem. Si të ka ndalë, fiks të ka ndalë. Kam petë tjetërën, po desha të shfrydzoj edhe këto që e kisha ruajtur. Ti hedhim dhe një sy për bërëzve që na duhen për këtë recet, tartë me kungull dhe djathë nga zonja Vjollca. Na duhen 2 pecë foliat, 3 kungull të njom, 1 qep, 50 gram djathë grana padana, 2 vez, krip dhe piper I zi, pak majdanoz, vaj ulliri, si dhe një lugë gjele susam. Vetëm kaq për bërës në nduhen për t'i dhuruar familjes një recet shumë të mirë, një vakt shumë të mirë. Tani vjen ky momenti kur mua tartat më duken si ëmbëlsira, ka? E po ka të kripura, ka edhe... Zbukurimi që I bën zonja Vjollca. Ka edhe të kripura, ka edhe të ëmbla. Kjo është e kripur. Ta afroj po? Po. Më duke si kur po. Të fikë sfarë, bërë shumë mirë. Po më mundoheshe. Pak si shumë, se unë dhe si kam duar të gjatë, kam shumë Tani, një dverë veze ma hapti mua dhe ma venë një tas? Po, zë jam I këllëca, me një herë. Edhe të verdhën e vezës. Sa e bukur që ka dalë
prit se kur të piqet të ka bukurin. Për të marrë të ngjyrën e artë të mirë të bukur? Po. Atëherë flasim për bukurin, tani. Tash ke zakonshmi. Ja. Edhe këta. Shkon që e kësha ruajtur këtë gjysën petën që më bën punë. Tani. E, ba. Shkon sa është zbutur me njerë. Po. Që në mëngjes, kështë disa është temperatura? 36, mbasa 37. Nuk është se bën më ndonjë ndalim shumë të madhë. Këtu nuk është edhe aq shumë, po. Dita. Këtu nuk është, por... Gjithsesi është, por... Unë ma dje zonja Vjollca ula edhe temperaturën e frigoriferit, se më duk sikur nuk ishte në atë nivelin e duhur të ftohtësisë. Ja, mos më qenë lejt rafino, ishe në gjitë nga duart, ishe bërë këtu, qërap. Kësa e do mos doshme është, ja. Ta ku këthu e nanët për njerë. Tani vetëm i lyej, me pak të verë veze. I eqim këto tani nuk ruen më. Ma e pëdhe që gëshërën që mos më ikë kjo verë dhe vezës. Gëshërën. Eja, duhet a kemë këtu, më falë. Po e këtë zinë vjëllëta? Të markë të tjetërën, apo e këtë? Letra fino, si gjithmon një prej ndihmës vetan, asistentë vetan në kuzhinë, na vjen gjithmon në ndihmë, e keni pare dhe ju vetë sa shumë ndihmë nga ka bërë. Je vetëm letra e pjekjes, por edhe shumë produktet e tjera të finos, arsye e jon për të busqeshur, tha dhe një fjallë tjetër të bukur zonja vjotë të pospo më vjen tani. Qa thashon? Jo arsye e jon për të busqeshur, por arsye e jon për të gatuar me dëshirë në kuzhinë, diçka të tillë. Unë do të isha bërë çorap me këtë brumin që me njëherë ulshua. Me një qeshtë të madhë. Do më ishte ngjitur nga duart, me letrën fino, tak, tak, ke lezet, ke qeftë punosh. Ka qënë bashkullëtar ju në të gjithë këtë sezon. Dhe pa tjetër ka qënë një bashkëpunim shumë e mirë e sukses shumë. Êshtë do më zdo shmëri. Êshtë, e vërtet është. Pa. Edhe pak fare susam, edhe në furën temperaturën 190 gradë, do të alem për 25, po unë mendoj që 30 minuta. Ja, shkëpusim këtu letrën fino. Ja, dhe këtë pjesën këtu nga brënda. Kë e verda e vezës nuk i bënë dëmë edhe kësaj pjesës sipër. Edhe pse ka vezën. Ja. Ka që ishte? Pak susa. Të lumë shkën duar, zonja Bjolta. Susamin këte janë është njerë. Duke që ta njësë sa e mjërë ka përdalë. O, kur të piqet kjo që merat të ngjyrën e karamelit, atërë është. Atërë e flasim bashkë. Një tartë nga më të mirat nga duart e zonjës Vjollca. Një copë të tillë me një sup krem në këtë rast. Do ta bëjmë kështu krem të kaluar në blender me qiqra. Kam thënë që legume do t'i vendosim në tavolin, në sallata, në supa, edhe gjatë verës. Është i vetëmi produkt që nuk duhet të mungoj asnjëherë. Edhe unë mendova që pikërisht me këtë recetë do të shkonte shumë. Tani furra duhet të jetë para ngrohur, 190 gradë ndaj më ta. Kjo ishte receta e parë. Në recetën e dytë, qiqra, po qiqra duhet të jenë të gatuar, ato që i kanë janë mirë të informuar mirë për rolin e tyre, që na bëjnë shkëlqyshëm, janë të pasur me fibra, me proteina, na bëjnë shumë mirë për organizmin tonë, ndihmojnë në uljen e kolesterolit,
Atëherë ato që kanë informacionin e duhur i mbajnë dhe të thata, që i vendosin gjithë natën në ujë me një çik sodë, e pastaj me krip i shplajnë një çik për të hequr lëkurën. Dhe mund t'i mbajnë dhe të konservuara për një javë në kavanos në frigorifer. Ndryshe mund t'i blini dhe të gatshme. Atëherë për të realizuar recetën e sotshme duhen 400-500 gram qiqra të gatuara, jo të thata se thata të bëhen më shumë, dhe mjafton një kokër qep, dy karrota. Opsionale është puna e patates, vetëm një të madhësisë, mesatare e vogël, jo mesatare e madhe, dhe do të shijon një çik rozmarin për aromë, një thelp i hudhër dhe do të konsumoni një supë të mrekullueshme. Mirë, kalojmë tani në publicitet dhe më njëherë për këtë super recetën që tha zonja Vjollta do të shihemi pas pak pas publicitetit. Kjo pjesë e dytë e programit na ka njohur me një lajm të trisht, në fakt është ndarë nga jeta kolosi i letrave shqipe, shkrimtari i madh Ismail Kadare në moshën 88 vjeçare. Patjetër një nga njerëzit më të njohur të vendit, i cili shumë shpesh ka ngritur Shqipërinë dhe ka çuar zërin e Shqipërisë edhe përtej vendit ton me shumë e shumë libra të përkthyer në disa gjuhë të botës, në shumë gjuhë të botës, një prej pretendenteve për vite me radhë për të fituar çmimin Nobel, por fitues i shumë çmimeve të tjera letrare artistike. Djaloshi Gjirokastrit, i cili ka shkruar edhe Gjirokastrës me një nga romanet më të bukura, Kronik në Gur, dhe gjithashtu në Gjirokastër është edhe një muze, zonja Vjollca, Shtëpia Muze Kadare, ku kam patur fatin të shkoj, është realisht shumë e bukur, ku janë të gjitha veprat e ti, një humbje madhe. Është vërtet, për letërsinë shqipe është vërtet një humbje madhe. Ai është dekoruar nga do që ka shkuar me urdhër të kalorësit, i kemi parë këto në Francë, të gjitha. Veprat e tij janë të pavdekshme në mbar botën të përkthyera, ashtu si edhe në Shqipëri. Por jeta kështu e ka. Më vjen sa vargje tani të poezisë mbase më të famshme të Kadares Mall. Ca pika shiu ra mbi qelç, për ty unë befas ndjeva mall. Jetojmë të dy në një qytet dhe rrallë shihemi sa rrallë. Në fakt Kadaria është i ndjeshëm se për një tjetër thotë, nëse ka ardhur momenti që mos shihemi, më mirë mos shihemi fare. Edhe pse jemi në një qytet. Unë me atë teori. Me atë teori, zonja Vjollca është radikale për këto gjëra. Po, është vërtet ashtu jam. Edhe një këngë në fakt që më pëlqen shumë, nëse e kam të më ndihmoj pak regjia, në parkun që mbuluan fletët, një prej këngëve vargjeve shumë të bukura të kthyer në këngë nga Kadare. Realisht i ka dhënë shumë artit shqiptar. Kush e solli Dorontinën më vjen tani sërish në mendje, një nga veprat më të bukura shqiptare. Ura me Triharqe. Tani po më vjen libra që kam lexuar. Edhe unë kam lexuar Eskilin. Eskili ky humbës i madh, gjithashtu shumë. Shumë titoj. Kadaria ka është dekur. Është pavdekshëm. Bravo. Është i pavdekshëm. Është i pavdekshëm. Ka... Në pak ditë më parë, humbëm dhe Agim Dolçin, që ishte një nga poetët. Një nga tekstshkruesit më të mëdhej. Po. Vdiq fizikisht. U largua fizikisht, ama këto janë figura që tek ne do të mbeten të pavdekshëm gjithë jetën. Që e kanë vënë vulën. Ishin për bindësha që në këtë botë të vjeti në një prej reshtave të tekstit, por realisht është shumë e bukur. Mirë, tani që përqendrohemi pak tek gatimi. Këtu kam hedhur 3 lugë e gjysë prapë, se ma kanë hequr të drejtën që të hedhë shumë vaj. Vaj u diri, po da qepën, do të hedhë një telpi hudhër, do të hedhë këto dy bisjet e vogla me rozmarinë, që të aromatizohet vaji,
era qepës nuk ndjehet fare. Do të hedh karotat, dy karota vogla. Dhe pjesa e patates është opsionale. Mund ta hidhni, mund mos ta hidhni. Mund ta hidhni kur jeni pak qiqra. Mund të hidhni çik patate. Dhe u zehet gjitha. Edhe pse është një patate, ja, kaq do të hedh. Kaq sa për të krijuar atë lidhjen. Kur ta bëj kremin. Shiko, aroma e rozmarinës. Aroma e rozmarinës. Me hudra. Ka marrë venë. Hudrën do t'a largoj, jo? Nuk t'a lë këtu. Edhe rozmarinën do t'a largoj, para se t'a kaloj në blender. Dhe na duhet një kub magi. Do t'na japi Agita, pa, një magi perimesh. Perimesh? Unë do t'hedh ujë. Sa të mbuloj, qiqrat. Qiqrat janë të gatuara. Që nuk na duhet shumë po. Dhe inka si kam prerë në kubik të vegjël dhe perimet. Se nëse do t'kisha ko, mund t'ishtë në dhe kubik më të mdhenjë. Uj 500 gram, po e shohim deri sa të mbulohet niveli i qiqrave. Ujnë në selita. Mjaft. Po, jam sahat omega, më shifë. 450, 500 aty ishte se po e ruaja, deri sa tha mjaft. Pastaj, e shohim, na, kur të bëjmë atë kremin, supën, dikush, unë mendoj që supa me qiqra, nuk duhet jetë kremi hol, duhet jetë i plot, të vishet luga mirë. Pastaj, si pas preferencave, nëse ju e keni dhe për në një mosh më të vogël, mund të bëni dhe pak më të hol. Ja hezë një vjolësë? Magi gjithashtu, kubat magi kanë qënë bashkullotare tanë për gjatë këtyre muajve. Arome mirë, shie gjithashtu, ja këto, zonja Vjollcë. Dhe mendoj që për 10 minuta gjithçka është gati. E kalojmë në blender dhe kur ta servirim, mund ta servirni me një qik krem pana, dikush nuk e do, atëre të marit qik kos të trash, ta rahi dhe pak kështu vizume, mund t'i hedhim dhe pak fare disa pika vaj ulliri dhe shkon tamam atje ku duhet. Atje ku duhet, mirë. Ndërkohë që presim sa të ketë procesin e vet edhe supa, ne do t'i hedhim patjetër një sy recetës. Çfarë na duhet për këtë recetë shumë të mirë si gjithmonë nga zonja Vjollca. Sup krem qiqra. Kemi nevojë për 400 gram qiqra të gatuara, një qep, vaj ulliri, dy karota, rozmarin, një patate e vogël, 500 ml lëng perimesh, si dhe një thel pudër. Këto pra janë përbërë si që na duhen për realizimin e supës krem qiqra nga zonja Vjollca. Si gjithmonë, e përsëris që recetat tona i gjeni përvetse live, si që jemi tani në televizionin Klan, gjithashtu edhe të Klani im jemi live në platformën në aplikacionin Klani im, i cili është papages, dhe i gjeni aty të gjitha transmetime tona në kohë reale, por gjithashtu edhe në platformat tona sociale, në Facebook, në YouTube, në Instagram, kur realisht vetëm mbrëm isha duke parë komentet në YouTube dhe janë të shumta. Ka aq shumë të lumshën duart zonja Vjollca, ka aq shumë komente burrim, shkoj bleu biftek se bëri zonja Vjollca. Po. Ka komente. Ajo është nga Italia që ka shkritur atë. Ne kemi vërtetuar që ndjekësit tani kemi jo vetëm nga Shqipëria, por edhe shumë nga Europa, sepse shpesh herë kur bëjmë quiz apo kur hapim telefonatat këtu në studio, që mbase mund të hapim edhe sot një telefonat e hën, një korrik. Njerëzit pra e kanë vërtetuar që na marrin nga Zvicra, nga Gjermania, nga Italia, gjithandej na ndjekin. Ka shumë të shumt. Si janë vjollta si një korrik që është. Ka disa njerëz të cilët vendosin në po themi si në një listë qëllimesh të tyre mujore. Po. E ke bërë ndonjëherë këtë ndër vite ose
Asnjëherë me mend të bëj se nga do që shkruaj, nga do që lexoj, shkruhet që edhe kur fillon viti i ri, po un kam 1-2-3 gjëra në kokën tënde. Në kokën time që luftoj çdo ditë për ato 3 gjëra. Kështu që nuk ke nevojë as për një korrik, as për dy. Ja, për çdo ditë është njësoj. Ndërsa në moshën tënde kam pas listën që këtu e këtu. Vërtet. Disa njerëz ecin me plane dhe u duket sikur u duket. Mbas është e vërtetë se nuk po them u duket që jo. E shtyjnë veten ë për të arritur atë planin e tyre mujor, atë targetin. Por ka disa punë. Edhe në kohën para 9 ditës ka patur punë me norm ditore mbase që të shtyjnë ë për të punuar pak më shumë, për të fituar diçka më shumë. Edhe sot ka. As të nuk jam nga i loj, zënja Bjolca. As të nuk jam nga i loj, për mua dhe gjitha ditët janë njësoj, si një si dy. Po për shumë kur je re, ke shumë plane, kur ke dhe fëmijët në shtëpi, ndërsa ke unë është shëndeti të gjithëve njerë. Kjo është e pa diskutueshme. Dhe kjo është pasuria më e madhe që kemi. Më e madhe që keni. Pastaj fillojnë këto. Unë kur bje fjala për shumë për shpije, për këshu që shohë njerëzi që prokupohen, ja ta blikë të në them, ua, sa budalaqë që kam qënë, o si kam vrarë mëndjen të blikë të blikë atë. Tani më duken të tej për të këto gjëra. Po mbase, në atë ko, ke pasë gjërat e tjera më në vi, edhe aty ka qënë. Unë fakt në vijë kam pas gjithjetër për atë punë, po kështu që... Tani ke prioritetet e tjera. Prioritetet e tjera. Tu e kisha fjallën edhe nuk të duken ato... Të duken kështu si fakt. Nuk e vrasë më ndjenë më për atë. Kjo është për çdo kohë, ashtu vjen njësoj. Po flaskot, unë kur shqetësosha për provimet e gjimnazit, them për çfarë që në kanë shqetësuar, apo dhe të shkollët lartë, pasaj të gjë vjen me... Pasaj, për para kam vrarë më ndjenë kështu edhe të kem këtë, të kem atë, dhe për vetën time, personalisht. Tani them jo. Po themi nuk e vras mendjen për asnjë gjë. As për rrudhas, vetëm mua mos më dhëm bëj gjë dhe ti je mirë me shëndet. Kjo është ajo që duam të gjithë. Po mbase sepse vitet e fundit jemi sprovuar shumë të gjithë nga shumë ky Covidi na la shumë gjurmë që të përqendrohemi ke shëndeti kryesisht, po, është vërtet. Edhe mbase ishte edhe një mësim midis shumë të tjera, është të vlerësojmë atë që nuk e kemi ditur aq shumë që duhet vlerësuar. Mirë dhe çikse do dha 50 ml shën këtu. Do dha të 50? E do. Po vërtet. Bë. Ordëra. Vetëm supat mos bërtas, se ne këtu jemi. Uj kemi plot. Të gjitha e kemi. Kujdesin ja bëjmë deri në fund, kështu që s'ka asnjë arsye supa që të ankohet dhe të mos ndal e mirë ashtu si që duhet me shijen maksimale. Apo jo, zonja Vjolca, duhet pa tjetër. Realisht që të dalë shumë mirë, se apo e bëri zonja Vjolca dhe të mos dalë mirë, nuk ka shanse. A që më pak kur vjen puna tek supat, është njëri u më i mirë që bën supar zonja Vjolca. A, shumë se i ke provuar këto të mija të këtot e fundit. Po jo, jo, zonja Vjolca, unë kam provuar, u bën vite tashmë që provoj edhe aq. Në fakt, sa u bën bashkë ne? Po u bën... 6 vjet? Gati 6 vjet, po. 32, po, 6 vjet, fix 6 vjet. Unë isha e vogël fare. E vogël fare. Në tregun e punës. Po. Ja, këtë e lëmë për në fund. Tani, ka arë momenti të kalojmë blender, thë? Edhe mund të këtë ardhur. E ta vendosu. Në basa do edhe pak, le t'i hedhim edhe një sy recetës, qëfar në duhet për supën, këtë supë ka shtë mirë nga zonja Vjolca, supë krem qiqra. Kemi nevoj për 400 gram qiqra të gatuara, një qep, vaj ulliri, 2 karota, rozmarin,
Një patate e vogël. 500 ml lëng perimesh. Si dhe një thel pudër. Këto janë përbërësit që na duhen për supën nga zonja Vjollca. Ky është opsioni i sotëm. Supë krem qishra. Të heqim çik hudhrën? Hudhrën, të gjejmë hudhrën tani? E gjejmë, mos kemi rakse gjejmë. Pa, të gjejmë. Aty është edhe, do të dalë. Heqim rozmarinën. Edhe hudhra aty. Bashkë me rozmarinën. Hidh një sy ande nga ajo. Po, e shihja zonja Vjollca ka filluar ajo e verë dhe e mirë. Ka filluar. Po aroma, nuk e di do më thënë. Mund të hap pak? Po, ja dhe hudhrën e hoqë. Abracadabra! Shumë e mirë, fantastike, po do edhe pak. Era, e bashkuar. Edhe sa minuta kemi ne? Sa të duash ti? Sa duajmë? Sa do të? Do dhe nga 2-3 minuta. 2-3 minuta e kemi dhe 2-3 minuta. Dhe me që kemi 2-3 minuta... Ta bëjmë tamam. Po, do të bëjmë tamam. Tamam do të bëjmë super. Do doja që të kapnim pak numërin telefonit për shikuesit tonë, për ambisat. Me qësë është një korrik, a kanë ato qëllime që i kanë vendosur vetës për këtë muaj, apo nuk kanë? Po. Si e shohë? Kanë vendosur që kanë në plajsh, të blenë kompletet e banjos për të gjithë roba banjot, për gjithë familjen, këto janë. Po, për mujore qëllime të vogle të vendosin. Këto janë. Quhen edhe këto. Pushime tani, zonja Vjollca, quhen edhe pak madhore se kanë shkuar. Kanë shkuar shumë. Po, çmimet lartë duhet mendohesh disa muaj më përpara. Than bota, Shqipëria i ka çmimet... Po për botën. Po sigurisht rrogat tona të vërtet bota që janë rrogat e lira këtu, çmimet e lira. Zëmëton që janë edhe rrogat e mira. Bravo. Ne kanë shkuar në stratosferë. Ashtu është. Kanë shkuar. Në fakt çmimet kanë shkuar shumë. Edhe hotelet kanë shkuar shumë. Shumë, nga krahasuar nga vitin e vit. Nuk është njësoj hoteli si në Qershor. Edhe në Gusht. Si në Korrik, si në Gusht. Në Gusht. Ndryshojnë me nga Me shumë diferencë. Me shumë diferencë, po. Shumë euro ndryshojnë njëra nga tjetra. Por tani ne do shkojmë gjithsesi. Do t'i bëjmë ato përpjekjet tona. Do kursejmë gjatë vitit për ato pak pushime. Sa që të shkosh në hotel, po bënim një sap me gocën tipe. Po. Sa shkoj tha? Kaq? Po ky hoteli tha shkoj sa kësti vjetor për të marrë kredi për të blerë shpita. Tamam. Du që fix ajtë shkonte. Po ta logaritësh, duhet ta... Një djetë ditë në një hotel, të mirë fare, këtë tate me garancia, me ushqime me gjitha, shkonte fix sa të mirë jeti kredin, dhe nëse ti do shpenzoje në gjdo muaj të vitit nga kaq euro, ishte baras me kredin që do të pagoje për të blerë një shpita. Po shkon si nuk shkon, a mos hapi ma vetë kredisht dhe shpirës do janë vjollë. Jo, po të hapë kastite, me që i bleve shpim bëjë dhe një tjetër platë. Na prek në tela e. Si ishte ajo? Da përpichemi, ajo edhe shumë pak mund të dojë, në base mund të shikosh edhe pak vetë. Nga njëra anë është skuqur mirë, nga njëra anë dojë edhe pakës. Ja, pra e këthejmë tani në pure, në kremë. Është zjemi aftuashëm? Kemi një telefonat nërko që e mirë presim. Alo, përshëndetje. Pushojëm, sa më zbëshma? Jo, vazhdo zonja Vjollca. Dëgjohem, por pas ka ikur telefonata. Mirë, të nëto sërisht nëse pas e karën linja. E kemi e përshëndesim sërisht. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, me kë flasim? Mirë. Jam nga Tirana, Delvina. Delvina nga Tirana? Po. Jeton Tirana, po është nga Delvina, e? Jo, që e Delvina? Apo është nga Delvina? Jam vetu. Jo, emrin, si e ke? Delvina. Po, në regullet pasë. Delvina, që mërë dhe... Delvina nga Tirana. Ju ndjek gjithë mund të zotin. Paleminderit, Delvina. Nga telefoni me foto.
Zëja Delvina, juve vendosni qëllime kështu me qënëse është fillim muaj një korrik data, se qëfar do të bëj këtë muaj, qëfar kam në një dëshirë që se kam realizuar më përpara? Po, për zotin, ndoshta katë papritura, këtë dhe ndoshta. Ndoshta katë papritura dhe më mirë, tua të mos bësh plane. Jo, kam bërë. Po, thua njërë kismet, si që kam thënë të parë ta. Më përpara, pa? Kër më thoshe mua gjyshja, po bashkë bisedojmë, i thoja për noj gjonë, kismet me qupë, ua, ti jemi mirë, po ja, pse jemi mirë, po i kërkojmë. Në gjithmonë që bëjë këshu që gatuaj, aty ja peshi e shtëpije dhe jam shumë e knaqur. Shumë faleminderit, Delvina, shumë faleminderit. Na e ngrohë një zemër me këtë fjalë të mira. Emri Delvina, se... Jo, emër fjalë të mira të për zotin, atë me një vezë të qojë. E kam kënaqësi. Jeni të mira, thot, dhe në asnjë vend tjetër nuk e çon, e ka kënaqësi. Zonja Vjollca po pyese për emrin tuaj. Po, origjinën nga e ke? Origjinën e kam nga Gramshi. Kam nusën e djalit me origjinë nga Gramshi. Edhe gjithashtu vajzën tuaj nga Gramshi. Kam shumë respekt. Për të gjithë familjen e saj, jo vetëm për atë, se kam, atë kam si dritën. Por drozën e Delvina, po? Emrin të dhe, emrin të avansër të vendos vetë dhe ma ka dhënë Gjyshja. Gjyshja e ka vendosur emrin. Edhe unë kam pasur në klasë një vajzë me emrin Delvina, Zonja Vjollca. Ndaj nuk ishte habitshme për mua që Zonja kishte emrin Delvina. Me të emrë, e unë është hera parë. Si duket në nga Gramshi, e pas kemi të përdorur. Qëfar keni gatuar sot për drek, Zonja Delvina? Po... Ose do të gatuani? Ja, akoma se ka me nduar, po mishpule ndoshta me patate, me karota. Ke sa të duar, mishpule dhe me patate, kombinimet e Zonjës Vjollca, tek shihesh të pije sigurisht. Faleminderit, faleminderit shumë që u bët pjesë e programit. Shumë faleminderit, Delvina. Dy herë respekt që edhe nga Gramshi. Tre herë. Se kemi dhe një të nga Gramshi. Po, kemi dhe qeku nga Gramshi. Po, kemi dhe qeku në aty katër herë. Hajde dhe një. Falemderit, falemderit të iku. E shikoj, dhe qytetet e tjera të mos të mbetet hatri se mendojnë që është takita nga Gramshi edhe... Me që sot kishim Gramshin, po flasim për Gramshin. Edhe kuna nga marë për shumë nga Berati, nga Gjirokastra, nga Përmeti, nga Shkodra... Përmeti të qoshën kamë, nga isë... Po pra... Se Përmeti. Po në fakt, edhe Delvinë, nëse gjusë ma ime është nga Delvina, mama ime është Delvinjote. Kemi një telefonat tjetër, Zonja Vjollca, mirë presim. Shëndetje. Për shëndetje. Shëndetje. Mirë se na u bashkuat në program. Si quheni? Flavë nga Korça, Mariana. Mariana nga Korça, ja Mariana nga Korça nga zëri dhe Korça. Mariana është emër karakteristik që është nga Korça. Ka edhe këngën, apo jo? Mariana moj, Mariana moj. Unë sot isha pushim edhe ndihë dhe një Vjollca. Unë janë guzhinere. Dhe ndihë dhe një Vjollca, gjithë një dhe më përqenë guzhina e dhe një Vjollca. Shumë faleminderit. Që të më vlerëso një guzhinjere, për mua është nderë. Shumë faleminderit. Më përqenë shumë dhe si zdojnë, dhe si gatime, dhe si emision. Të gjitha, të gjitha. Shumë faleminderit. Një guzhinjere e dytë që më bëngë të kompliment, se dhe kur kam bërë një uthtim në Logara, kemi ndalë ke Sofo. Sofo, që e lokali dhe pronari me gjithë zonjën. Sa më pajrë në të dy bure grua, dhe kur tha unë i kam ditë, tha se ti e guzhinjere, jo. A i kishe bërë gatimet që të themë, e përshëndej Sofën qovë se na dëgjon, po i e guzhinjere i dytë që më vërës. I tre përshëndej. Më përqenjë, vetëm të të përshëndej një. Falimderit shumë. Shumë që isha sot përshim. Shumë falimderit. E shikojnë YouTube në bas biteve. Falimderit shumë. Ditë mbarë. Edhe ne juve, faleminderit shumë. Gjithë të mira, gjithë të mira. Faleminderit, juroj shëndet. Faleminderit shumë. Tani, ne mbaruam dhe supa, thash që në fillim, që supa duhet jetë e plot, një krem i lëmuar, mendoj që do tjetë shumë i shishëm, a gjithë do ma provoj qik për kryp. Cilën të supën? Supës do këtë, apo tjetëri? Këtë dua shti, a gjithë. Po më duket do atë tjetërin. Jo, këtë du shti në të ndërri fare. Ja, ja, këtë tjetërin për marë. Këtë du ashti. Me që është pak si më e plot, shkon më mirë të ka jo pjata tjetër.
A, nuk dëshon? Komoditës. A, okej, okay, mirë. Pa tjetër, zonja Vjollca. Ja sa të marrë një, ja sa fluskoj qik, se shtovaj qik që regulova konsistencën. Pa tjetër, ndërko, unë duaj që tani më thuaj mua, një syk tej, zonja Vjollca, ndërko. A kri piper dzisi kamerë. E provoj unë, po të gjithën. Edhe pak fare piper. Shumë pak, pak. Kush që doj pasaj hedhë në pjatë? Është fikë, është shumë e mirë, ja. E pra, se e vetë, edhe magi ja, ka kripën e vetë. Është fantastike. Dhe mendoj, zonja Vjollca, që është në minutat e fundit edhe tarta, kështu që kam nevojë ta shikosh shtik të herë. Ta shohum, po, pa ti të gjithë. Të japësh fjallën e fundit. Edhe shumë pak mund të doj, mendoj. Jo, jo, do dhe një qika. Do dhe një qik. Këto minutat e fundit janë kështu vendimtare. Për tartën. Të mos më ngelet mua pesha. Si? Të mos më ngelet mua pesha. Jemi drejt fundit. Tani. Dhe në duhet. Sa urojte që mos ta pikoja dhe pikova. Një sup e shishme nga zonja Vjollca të lumë shinduar, zonja Vjollca. Me qiqra. I kemi prur qiqra, për i kemi prur kësho. Po, edhe në mënyrat të ndryshme. Ja t'i japim edhe dorën në fundit. Dhe pastaj me njëherë në publicitet. Një sup e shkëlqyer. Të lumë shinduart. Edhe ju bëft mirë. Edhe të lumë shënduar, zonja Vjollca. E mbyllim këtu të pjesë? Po, e mbyllim. Arbja nuk shkon do dherë atje, e? Pak. Vështirë për atje. Okay. A, nuk dukesh, mirë. Falë. Ke drejtë, ke shumë drejtë. Mirë, zonja Vjollca. Po, saroni, hudra dhe rozmarina duhet larguar, e? Po. Ka që jemi pas pak me krisantin, ka publicitet. Dhe ja të kemi së bashku në orën e dytë programit, da ta qënon një kurik dhe jemi të gjithë kurios për të mësuar si çfarë do ndodhë në javën e partë të muajt kurik. Për të mësuar, si gjithmonë, jemi Krisanti Kalogerin që kemi kënaqësinë dhe këtë javë ta kemi në studio, për nga të reguar gjyre gjatë për gjitha shenjet, por edhe për klimin e javës. Jemi po ashtu me jurisin Engji Drapi, që është në shenjën e Virgjëreshës. Për nga të reguar, me ashendent peshqit. Po, dhe më kanë thënë që është një kombinim interesant, por e zbulojmë, e mësojmë dhe me mendimin e astrologës, mendimin e krisantit. Po të kuptojmë pak më shumë për shenjën tënde, çfarë din ti për Virgjëreshën? Si është një Virgjëresh në jetën personale, për jo vetën, marrëdhënie me të tjerët, marrëdhënie në punë? Çështë vërteta nuk kam 100% që e besoj horoskopin në mënyrë drastike, por që kam vënë re që ka të dhëna që është i përshtatet shenjës. Për shembull, është një shenjë perfeksioniste, dëshiron që gjithnjë të ketë gjërat në vendin e vet, nuk duroj rrëmujën dhe gjithnjë jam me përpik me orarin. Praktikisht shoh që ka të përbashkët atë për të mëdha, jo vetëm në shenjën time, por edhe në biseda me miqtë e kuptoj që ka karakteristika të veçanta për gjithë secilën nga shenjat që përputhen. Kjo është ajo e para dhe kryesore që ti ke vënëre tek shenja e Virgjëreshës, pra që është rregulli. Çfarë ndodh nëse nuk janë vendosur, po them, rrobat në vendin e duhur njëra sipër tjetrës në shtëpinë tënde ose ngjyrat sipas së njëjtës? Shiko, nuk jam aq ekstreme, por që praktikisht brenda nesh ndodh diçka një lëmsh, por gjithsesi dita ruaj qetësinë dhe mundohem që të rregulloj. Dhe kjo është ajo. Nuk është gjë e keqe që njeriu kërkon të jetë sa më mirë, perfekt po e quajmë kështu. Po ka diçka që nuk pëlqen tek shenja e Virgjëreshës që ti ke bënë re që edhe në raport me veten e ke këtë karakteristikë? Jo, nuk mendoj se ka diçka që nuk më pëlqen, sepse jo pikërisht Zoti ka thënë dhe është shkruar që ti je me një shenjë të tillë, sepse unë jam edhe besimtare dhe mendoj që paralelisht kanë lidhje me njëra tjetrën, edhe pse religjioni dhe deri diku horoskopi nuk janë e njëjta gjë, por praktikisht është diçka që insinuon që gjërat janë kështu dhe nuk mendoj të gjërat e rastësishme, gjithçka ndodh për një
arsye. Kështu që tek rregulli nuk është vetëm në punën e shtëpisë apo le të themi në kombinimet e ngjyrave ashtu sikur se ke pak më herët, por ka të bëjë në gjithë mënyrën e organizimit të ditës. Për shembull, unë nuk e imagjinoj dot ditën time nëse nuk do kem një agjend me orare të sakta, praktikisht do të çoj ditën. Është ka të organizuar. Po, ka të bëjë me pjesën e organizimit më tepër. Është kjo një karakteristikë e bënjë që stresanti se kemi thënë edhe herëtia në fakt po, disa doja nga zonjusha të nxirrje në pa ju këtë pjesë të frigorifikut sepse me sa mora vesh zonjusha është një shumë e informuar, e studiuar, me diploma, dhe doja këtë pjesë të frigorifikut të nxirrë në pak, se mësova që ju keni dy diploma, me sa mora vesh, pra, le të themi që nga shenjat e tokës, frigorifiku është ajo që është më spirituale, pra, përveç anës, përveç rregullit dhe anës praktike që ka frigjeresha në përditshmërinë dhe në jetën e saj, dhe kjo bën dhe dallimin e mërkurit tek shenja e frigjereshës nga shenja e binjakëve, pra është më praktik, më organizues. Qartë, po, pikërisht, pa që kosa, jemi organizues, dim që farë kërpem ka vetja, rridimisht. Dhe përfaqësuesit e shenjës e virgjereshës mund të bëhen mjek shumë të mirë, mund të bëhen, si quhen ata që rinë në mikroskop dhe bëjnë analizë, laborant shumë të zotë, mund të bëhen arkitekt, sepse kanë të bëjnë me atë saktësin dhe detajin. Janë eksakt, precis. Bravo. Mund të bëhen inxhinier, mund të bëhen, pra, janë jo vetëm njerëz që duan rregullin praktik, detajist, kjo dhe ndonjëherë lodh, por janë dhe njerëz të dijes, të shkencës, dhe njerëz që në shkencë dhe në shikojnë atë imtësin, dhe mund t'i shërbejnë, le të themi, njerëzimit, dhe sepse ka të bëjë dhe me shërbimin, t'i ofroj shërbimin njerëzimit, do me thonë, dhe jemi, le të themi, një keqe domosdoshme, jemi astrologët, frigjereshat po. Ne që dim astrologji, jemi me duke qeshur me disnë. Jemi një keqe domosdoshme sepse për te modestisë. Jemi po modestia që madje do të thoshë ata kishim pak më pak modesti, sepse pse jemi ndonjëri lodhim të tjerët me detajet dhe me kritikën tonë, kjo është e medajon, por kjo është e keqe, le të themi, por e domosdoshme, sepse ne ofrojmë shumë shërbime dhe shumë gjëra të mira njerëzve të tjerë që kanë shenja të tjera. E vërtet, dhe këtë vëmre si në ambientin familjar, qoftë në punë, qoftë në shoqëri. Pra, do të thënë, vërtet jemi një shenjë domosdoshme. Pra, jemi ata individët që gjithmonë kemi tendencën për të gjendur pranë të tjerëve dhe mbase mund të jetë kjo pika jonë më e dobët, që mund të bëjë. Po, më e dobët, ajo që mbase do të ishim më pak të ndjeshëm, po. Në thonjza. Nuk e tja jemi shumë të ndjeshëm, se sa... Po, mbase me ashendentin peshkë... Me ashendentin në peshk. Jam plotësisht dakord. Mund të i ketë një natyrë pak më emocionale, Engji. Këtu mund të kemi kombinimit e shërbimit dhe të dhënit, do me thënë të ofrimit. Se është tjetër shërbim, shërbimi është unë të shërbej dhe paguen për shërbimin, dërsa ofrimi është dhe ajo që unë të japë të ofroj pa pritur nga ty, në këmbim. Sakrifikoj, do me thënë, dhe këtu kemi një dhënje dhe një në katror, le të themi, në një mënyrë të dyfisht. Shumë mirë. Engji, po na tregon pak për shenjën tënde, po edhe duke treguar, duke folur që raportin me shenjat e tjera, një shenjë që bën një shumë për të tjerët, pra duket sikur ndonjëherë dhe sakrifikoni më shumë se ç'duhet. Deri diku. Po. Po, marrëdhënien me shenjat e tjera si e ke? Kush janë shenjat që ti i shikon që ke një bashkëpunim të mirë në familje, në të afërm, nga ana mbase një raport
më personal. Është e vërteta, kam vënë re që me shenjat e tokës praktikisht me biciapin me demin shkojmë gjithmonë shumë mirë. Por nuk mendoj se komunikimi ka të bëjë pikërisht me shenjën e horoskopit. Në radhë parë ne jemi njerëz, pavarësisht shenjës horoskopit, feston, krahinave, praktikisht jemi gjithë njerëz dhe ajo çfarë na dallon nga shenjat e tjera është komunikimi. Gjë që ka të bëjë pa dallim shenjën. Pra shkosa ne zgjedhim të kemi një komunikim korrekt. Me qoftë shikto me familjarët tanë, me miqtë, me partnerët, me bashkëpunëtorët, praktikisht është bie poshtë me raste, le ta quajmë kështu edhe pjesa e parashikimit të horoskopit. Për shembull, me një dash apo me një akrep, mbase nuk do shkoja shumë mirë, por realiteti më ka treguar se vërtet shkoj mirë. Jo, pra e tinin tënë të them, se okej, okay, për gjyrat specifike, pastaj i diskutojmë me Krisante. Bie, po, në rrasë të parë, ju jeni vigjeresh me ashëndetin peshtë. Këshu që shpi, djeli juaj është në shpinë tuaj të shtatë, për balë ashëndetit. Do me thonë, ngjyroset, le të themi, nga shpia, nga karakteristika të peshores. Këshu që për qëfarë folë deri tani për komunikim. Pra, astrologia nuk bie jashtë. Por sepse ju përqendroni vetëm, a, unë jam vërgjëresh, kombinoj, jo, nuk bje jashtë, ju deri tani më folët për komunikimin me të tjerët, dhe dielli ne keni në shpinë e shtatë që ka të bëj me të tjerët. Pra, pranueshmëria nga të tjerët, mënyra se si ju komunikoni me të tjerët, është shumë e rëndësishme në jetën tuaj, sepse ju keni diellin të shenja vërgjëreshës, a, por në shpinë e shtatë, që ngjyroset nga peshorja. Astrologia nuk bie jashtë, por ka të bëj me hartën personale të secilit, sepse nuk kemi vetëm shenjën dhe ashëndetin, kemi dhe vendosje në planetëve të tjerë, kemi dhe aspektet që bëjnë midis tyre planeteve dhe shumë teknikat të tjera që duam për ata që studiojnë astrologi vitet të tëra dhe nuk mbarojnë dhe më te për kanetje për t'i njohur dhe për t'i... Mirë, Krisanti, java që shkoj, kishte gjëra shumë të mira, fundjava ishte shumë e mbarë, na ke thënë, vetëm fjalë të mira për të gjitha shenjat. Kjo klim e kësa jave si do tjetë? Do vazhdoj të nisim korrikun. Do them dhe për korrikun, të themi muaj të mbarë, të flasim dhe pak për klimën e korrikut, për shdo shenjë paralelisht me javën. Edhe këte javë kemi gjëra të mira. Për shembull, data 2 dhe 3 korrik janë dy ditë shumë të rëndësishme. Nesër dhe pas nesër. Ku duhet të përforcojmë marrëdhëniet, bashkëpunimet, sidomos të marrëdhëniet emocionale. Mund të trajtojmë çështje, përveç çështjeve emocionale erotike, sidomos favorizojnë dhe marrëdhëniet me njerëz më të mëdhenj në moshë dhe favorizojnë dhe biseda serioze, pra për ta çuar marrëdhënien në një legalizim, në një kurorëzim, në një lidhje më të ngushtë, favorizojnë dhe çështje ekonomike, financash që kanë të bëjnë me prona ose bashkëpunime financiare të cilat të jenë më me stabilitet, më afat gjatë pasi afërdita, nga shenja e gaforës do bëj një lidhja harmonike me Saturnin në shenjën e peshqve. Mirë po, bizetimet që do të bëjmë, mënyra se si do komunikojmë, se si do të mendojmë, këtu kërkohet kujdes, pasi Mërkuri bën një lidhje harmonike me Neptunin që tregon një frymëzim, të themi për artistët që është një periudhë me frymëzim dhe mund të hedhin këto dy ditë frymëzimin e tyre në një letër, të marrë krijimtaria, frymëzimi formë, dhe nuk flas vetëm për artistët që shkruajnë vjersha, këngë, po art është dhe veprimtaria jonë në jetën e përditshme. Pra, do ketë një ngjyrosë tjetër, po themi. Bravo, mund të marrin formë. Mirë po, kur duam të fërmosim diçka ose të përdorim fjallën ose këto, duhet jemi pak të kujdesshëm. Të evitojmë pak kujdesin në datën 2, në datën 3 të futemi më thellim të sis, dhe premtimet fjallët të jenë të bukra, por të jenë dhe të matura, në datën 2, ndërko që në datën 3, të mos bëhemi kokëfort dhe mendimet të mos kalojnë një sens më negativ, me zili, me dyshime. Këto pra kujdes në mendimet dhe mënyrën se si përdorim fjallën,
se në marrëdhënie çdo gjë fillon nga fjala dhe pastaj mbarojnë në firma dhe në gjërat e tjera. Shu nuk është? Avokati e tani do reja. Dhe i përbulen, dhe i përbulen e në gjë. Pa tjetër, i bashkohem. Mirë, mirë, falemderi shumë, Kristiane, edhe për parashikimin për klimën. Po themi dhe për Korikun, disa fjalë, një muaj shumë i mirë, emocional, me ndjenja, ku do shprejmë ndjenja, do vim afër me njerëzit tanë, të dashur, në pjesën e partë të ti mund të përforcojmë marrëdhënie bashkëpunime, marrëdhënie personale, bashkëpunime tona profesionale, të përforcojmë pozita tona. Në mes të Korikut rreth datës 14 dhe 15, kujdes në konfliktet, në keqkuptimet, në ekspozimin rrezik, në situata tensionuese dhe shpërthyese. Nga data 11, Korik ka fërdita kalon në shenjën e Luanit dhe situata bëhet dhe më erotike dhe më e zjarë. Marsi në data 20, Korik kalon në shenjën e Binjakëve, kështu që Binjakët, Vigjeresha, Shigjetari dhe Peshqit më të kujdesshëm në veprimtarinë e tyre. Një periudhë e mirë është dhe data 19, Korik dhe në datën 27, ndërkohë që me hënën e re në datën 6 përforcojmë marrëdhënie bashkëpunime me pozita tona, për të cilën do të flasim dhe sot, dhe me hënën e plotë e cila do të zhvillohet në datën 21 korik, mund të mbyllim një kapitull, duhet të ndjekim intuitën tonë, të realizojmë ndryshimet, të pranojmë ndryshimet në qoftë se vijnë nga faktorë të jashtëm, dhe ku më të kujdesshëm në datën 22-23, dhe nga data 22-23 kalon dielli në shenjën e Luanit, kështu që atmosfera do bëhet më e zjarrt, më erotike, me dëshirë për të kaluar bukur, dhe ne mund të shijojmë pushimet tona apo të përgatitemi për pushimet tona. Falemit mira, lajme bukur. Duhet të gëzojmë, të gëzojmë në këtë rasë, si dhe mos jemi në sjene nxehtë të verës të Korikut. Gjithë një mund të gjejmë mënyrën për të gëzuar, e mjaft të pranojmë sfidat, vështirësit, pengesat dhe të përshtatemi në to. Sepse ka gjëra që si ndryshojmë dot. Ku nuk ishë ndryshojmë dot, çfarë ndryshojmë? Ndryshojmë mendimin, përshtatemi në kushtet që kemi. Mirë, faleminderit Kristanti për gjithë sqarimin e klimës së javës, por edhe të muajit Korrik, sepse jemi në fillim muaj. Tani të kalojmë në publicitet dhe të rikthehemi sërish për të dëgjuar të gjithë parashikimin për secilën shenjë. Mirë, jemi rikthyer në studio gati për të mësuar parashikimin për cilën shenjë nga dashi tek peshqit e zbulojmë tani në këtë moment me Kristantin. Po. Të themi që do flasim disa gjëra për muajin Korik dhe do përqendrohemi kryesisht tek hëna e re në shenjën e Gaforit, e cila zhvillohet në datën 6 dhe është një hënë e re shumë favorizuese për të përforcuar pozita tona, marrëdhëniet, bashkëpunimet për të filluar diçka të re familjare, një bashkëtes, një marrëdhënie. Pra, në përgjithësi klima është shumë pozitive dhe të fillojmë nga dashi. Muajin Korik në pjesën më të madhe të ti mund t'ja përkushtoni përmirësimit të kushteve të familjes dhe të dashurve tuaj. Duhet jeni të vazhdoni të jeni të kujdesshëm dhe parashikues në financat tuaja, ku do të keni përfitime, por dhe gjëra që do t'ju befasojnë dhe një kohësisht, a mund të ndërmeni një risk më të madhë, shumë të kujdeshëm ju në mes të muajt rreth datës 15 korik, një dy ditë para dhe pas, si në aktivitetin tuaj, si në sjelljen tuaj, ashtu dhe në iniciativat financiare që doni të merrni, ndërkohë që afërdita kalon në datën 11 në shenjën e Luanit dhe bën jetën tuaj më erotike dhe më krijuese. Paralelisht, nga data 22-23, jeni akoma më të favorizuar dhe mund të mendoni për të kaluar bukur dhe për të shijuar pushimet. Me hënën
e plot në datën 6, po dhe në përgjithësi këtë javë, pra atje ku thash në datën 23, mund të veproni për të përforcuar marrëdhëniet tuaja, bashkëpunimet, për të përforcuar pozitat tuaja në sferën profesionale dhe për të bërë një fillim të ri, një bashkëtes, një fillim të ri familjar, ose një fillim të ri lidhur me karrierën tuaj, e cila do të jetë afatgjatë dhe me stabilitet. Të themi që në muajin korrik duhet të besoni ndjenjave tuaja dhe intuitës tuaj. Të kalojmë tek demi. Një periudhë pozitive për ju, ku përmes komunikimit gjatë muajit korrik, sidomos deri në datën 21, 22, përmes komunikimit do të arrini të gjeni mbështetje në planet dhe në synimet tuaja, do të keni jo vetëm mbështetje, po do të keni dhe këshillat që ju duhen. Paralelisht të jeni më të kujdesshëm në veprimet, në sjelljen tuaj, kryesisht rreth datës 15, në emër të një revolucioni që ju doni të bëni, mund të çoni marrëdhëniet në konflikt me të tjerët. Prandaj gjatë këtij muajit, sidomos deri në datën 20, të mbroni marrëdhëniet dhe bashkëpunimet tuaja. Pas datës 20, të fokusoheni në sferën financiare, ku do të keni arritje, sfida, përfitime, por dhe një risk më të madh dhe shpenzime më të mëdha pas datës 11, por kryesisht pas datës 23-22, do vini më afër me të dashurit dhe me njerëzit e familjes tuaj dhe do t'ju prekupojnë më tepër prona dhe shtëpia. Me hënën ere cila bëhet në datën 6, mund të udhëtoni, mund të promovoni punën tuaj, komunikimin, por në përgjithësi siguroni që komunikimi juaj ndaj të tjerëve është i natyrshëm dhe i tërheqë ata dhe nuk konsiderohet nga të tjerët si një mënyrë për të çuar gjërat atje ku ju interesojnë, pra si një mënyrë për të manipuluar, nuk është fjale sakt, por të kryoni përshtypjen të tjerët se punoni më tepër për interesa tuaja këtë. Okay. Të kalojmë tek gaforia, më falë, tek binjakët. Binjakët. Jeni në një periudhë ku shanset dhe përparimi, zhvillimi, duhet jenë në fokus, në fokus të vëmëndjes tuaj, pra atje duhet keni vëmëndjen, po të gjithë këtë ta kombinoni dhe me një organizim më të mirë dhe me një disiplin që ju duhet keni në punë në jetën tuaj sociale. Erdhi momenti që ju tani të shpërbleni dhe këtë javë, por kryesisht dhe me hënën ere në shenjën e gafores, mund të shpërbleni për punën që keni dhënë, për mes një fillimit një bashkëpunimi të ri, cili do tjetë më frytëdhënës në sferën financiare, ose do të merrni një mbështetje nga prindrit, ose nga një njeri që ka mundësi të ju ofrojë këtë mbështetje. Kjo mbështetja mund të jetë psikologjike, por kryesisht nga prindrit mund të jetë dhe një mbështetje materiale, e cila do t'ju ndihmoj të bëni një fillim të ri. Pra do ndiheni mirë, do ndiheni të vlerësuar, më të kujdesshëm pas datës 20, ku impulsiviteti juaj duhet jeti kontrollueshëm, aktiviteti juaj duhet jeti kontrollueshëm, dhe të mos të bëni punë veprimtari dhe jo konflikte dhe keq kuptime ose grindje. Përfitoni nga periudha 19 korik dhe në 27 korik, ku përmes komunikimit do të promovoni dëshirat tuaja, qëllimet tuaja, synimet tuaja, por dhe mund të udhëtoni dhe të shijoni jetën tuaj personale dhe erotike. Të kalojmë tek gaforia, një periudhë shumë pozitive për ju, pra është muaj ditëlindjes tuaj, mund të realizoni shumë gjëra,
me fjalën tuaj, me komunikimin tuaj, me dashurinë që shprehni, me ndjenjat, pra çdo gjë funksionon në favorizimin tuaj. Dhe jo vetëm kaq, është një periudhë shumë pozitive ku ju krijohet mundësia tani, ato që keni arritur deri tani, ti përforconi dhe t'ju ngelen. Madje për sa i përket marrëdhënieve bashkëpunimeve, marrëdhënieve personale, mund të bëni një legalizim, një kurorëzim bashkëpunimeve tuaja, ti përforconi këto të realizoni një bashkëpunim të ri, sidomos me këtë anën e re cila bëhet në shenjën tuaj, realizohet në shenjën tuaj në datën 6, dhe ky bashkëpunim do jetë afatgjatë, do jetë serioz, do sjellë frute dhe do t'ju krijojë ju një stabilitet dhe një siguri. Kujdes në jetën tuaj sociale, në mënyrën se si komunikoni, të mos krijojnë keq kuptime në mes të muajit, dhe paralelisht ju krijohet mundësia që të udhëtoni dhe të vini afër me të dashurin tuaj, të zgjidhni probleme që kanë të bëjnë me jashtëtetit, me studime, me një çështje ligjore, dhe të filloni dhe një bashkëjetesë të re me këtë hënën e re, cila zhvillohet në datën 6. Të kalojmë tek Luani. Në pjesën më të madhe të muajit, le të themi, mund të veproni më të tërhequr, më në prapavi, më në prapasken, të kujdeseni për shlodhjen tuaj, për shëndetin tuaj, të organizoni sa më mirë planet që ju keni, pasi pas datës 10, pra në datën 11, afërdita kalon në shenjën tuaj, kështu që përveç jetës personale, dashuris, bukuris, që do t'ju preokupoj puna dhe arritje tuaja. Pra, duhet këtu të dini ju si do t'a kombinoni jetën tuaj private e intime dhe jetën sociale dhe aktivitetin profesional. Kujdes në karjerën tuaj, në datën 15, mund të keni zhvillime që t'ju detyrojnë të ndryshoni punën, ose ju vetë mund të merrni vendime për në lidhje me të. Paralelisht është një periudhë ku mund të ndërpreni punën dhe të shkoni me pushime, me hënën e re e cila zhvillohet në datën 6, do të keni zhvillime shumë të mira në lidhje me një mbështetje që ju kërkoni, dhe kjo mbështetja mund të jetë psikologjike, reale, një mbështetje në planet tuaj, por mund të jetë dhe një mbështetje financiare që do ndihmojë në realizimet që ju kërkoni. Të kalojmë tek shenja e Vigjëreshës. Një periudhë shumë e mirë ku mbështetet realizimi planeve dhe i synimeve tuaja, puna kolektive, një aktivitet kolektiv, por paralelisht do të gjeni dhe personin e dur i cili do t'ju mbështet në këto planet dhe në këto synimet që keni. Është një periudhë shumë pozitive, shumë erotike për ju, ku mund të keni mundësin të krijoni një lidhje serioze, një lidhje e cila do t'i përballoj kohës, dhe ju krijojnë paralelisht mundësit për të realizuar një vepër artistike, një veprën tuaj, të vini afër fëmijëve, përveç jetës emocionale dhe erotike që thash, po njëkohësisht dhe të udhëtoni. Shumë të kujdesshëm në sferën profesionale, ku keni shumë shanse, por pas datës 20 duhet të evitoni konfliktet me njerëz që janë më lartë se ju. Ku e gjithë veten? Lajmi pozitiv më duket mua. E mirë ishte periudha pozitive dhe duket se kukuriku hyn me lajme të mira për gjitha shenjat. Dhe me sa duket pasemi një nxitje pozitive që duhet shfrytzuar, sepse jo gjithnjë kemi një, le të themi, një përkim kaq perfekt të gjithë shenjat. Të them këtë që ju të Virgjëreshës keni përballë jush, ne të Virgjëreshës duhet të themi Kristanti. Po, keni për dhe je dhe peshk. Në shpinë e parë ke Saturnin, kështu që ke një përgjegjësi më të madhe dhe një disiplinë më të madhe. Ke Neptunin, është në gradët e fundit, kështu që duhet dhe mënyra se si percepton gjërat,
duhet të jetë më i qartë dhe nga ana tjetër, nga që ke i përball në shpinën e shtatë është vegjëresha, ke mundësi në këtë periudhë të përforcosh marrëdhëniet, bashkëpunimet siç e thash, por të jesh e disiplinuar dhe me fokus në objektivat, sepse vegjëresha dhe peshqit kanë përpara sfida, pengesa, të cilat kur do t'i kalojnë këto përmes disiplinës, vegjëresha si ka problem disiplinën, peshku e ka pak, atëre do përforcojmë plotësisht pozitat e tyre. Duhet pyra balansa dhe përforcimi e marrëdhënieve. Më të favorizuar, le të themi nga kjo gjë, janë vegjëresha dhe peshqit të lindur në 10 vjetëshin e parë dhe vegjëresha të lindur deri në datën, le të themi, 1 dy shtator, që janë të çliruar dhe nga Saturni dhe nga Neptuni. Praktikisht, unë jam 26 gushti, kështu që po nuk është rastësi, jemi të lindura në të njëjtën ditë. Çfarë energjie në studio. Çfarë energjie. Ndaj po. Mirë, shumë mirë. Kemi gjithë verën para, po themi, për të përgatitur për festat e mëdha, për ditëlindje. Po. Shumë mirë, shkojmë tek peshorja, Alisante. Tek peshorja, një periudhë ideale për jetën tuaj sociale, për karrierën tuaj, për punën tuaj, përfitoni nga gjithë kjo periudhë dhe kryesisht deri në datën 21 korrik, dhe sidomos këtë javë mund të përforconi pozitat tuaja në punë dhe me këtë hënën e re në shenjën e gafores, të përforconi pozitat në punë, të krijoni një bashkëpunim pune e cila do të jetë me perspektiva fatgjatë dhe me stabilitet, dhe nuk përjashtohet mundësia të merrni dhe një bonus, dhe ky bonus i mund të mos jetë domosdoshmëri, një shpërblim parësh, po të jetë një pozicion më i lartë, një vlerësim i punës tuaj. Ndërkohë që gjatë korrikut nuk duhet të lini pasdore jetën tuaj personale, jetën tuaj familjare, shtëpinë tuaj, dhe të gjeni mundësinë të çliroheni nga ankthet dhe nga disa preokupime që mund të keni. Mënyra për të shkuar në... Do të keni shumë opsione këtë muaj që të shkoni në destinacionin që doni. Po rrugën për të shkuar në destinacionin që ju dëshironi apo për në destinacionin e dur, do të gjeni ju. Të kalojmë tek akrepi. Akrepi. Së bashku me peshqit dhe me gaforen dhe jeni dhe ju një nga më të favorizuarit e periudhës dhe me atë grumbullimin e planeteve në shenjën e gafores dhe sidomos me këtë hënën ere e cila zhvillohet në datën 6, do të keni mundësi të udhëtoni, të programoni më mirë planet për të ardhmen, planet që ju tani mund të bëni, mund të marri një formë më të mirë, të zgjidhni probleme që kanë të bëjnë me studime, me çështje ligjore, të përforconi një marrëdhënie tuaj emocionale përmes një udhëtimi të gjatë, ose të shkurtër, se sot dhe ndonjëherë dhe udhëtimet e gjata përmes aeroplanit duken të shkurtra sot. Pra, gjeni mënyrën të vini afër me partnerin, me të dashurin dhe ta përforconi këtë marrëdhënien tuaj. Ndërkohë që rreth datës 15 korrikt më të kujdesshëm në marrëdhënien dhe në bashkëpunimet tuaja dhe në ndryshimet që do të keni në to. Pas datës 20, fokusoni më tepër në sferën financiare dhe në përgjithësi duhet jeni të fokusuar në sferën financiare dhe në detyrimet ndaj të tjerëve. Të kalojmë tek shigjetari. Ky muaj në përgjithësi korriku, po gjithë periudha, kjo java, do me thënë dhe në datën dhe java që vjen, por dhe me këtë hënën e re cila zhvillohet në shenjën e gafores, do të jeni të fokusuar në sferën financiare.
në sferën financiare në përfitimet që do të keni nga të tjerët dhe në bashkëpunimet financiare në lidhje me të tjerët. Përmes të cilve, përmes këtyre bashkëpunimeve ose përmes ndihmës financiare që ju mund të merrni, do të zgjidhni çështje që kanë të bëjnë me pronën, keni mundësi të bëni një fillim të ri ku mund të shfrytëzoni më mirë pronën tuaj, ose të investoni në lidhje me pronën, të zgjidhni një çështje që ka të bëjë me shtëpinë ose një çështje që ka të bëjë me një nga prindrit tuaj, me një nga pjesëtarët familjar dhe gjatë muajit korrik atë jeni të kujdesshëm në përditshmërinë tuaj, në përditshmërinë e cila mund t'ju befasoj aty në mes të korrikut, ndërkohë që pas datës 20 korrik më të fokusuar, më të kujdesshëm në marrëdhëniet, në bashkëpunimet tuaja dhe pas datës 11 korrik, mundësia për të udhëtuar, për të dashuruar dhe sidomos pas datës 23, kjo që sa po thash, shumë fishohet, mund të udhëtoni dhe të organizoni dhe pushimet tuaja. Të kalojmë tek Briciapi, është periudha të fokusoheni në marrëdhëniet tuaja, në bashkëpunimet tuaja, madje gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj jave, por dhe me hënën ere për balë jush, do të keni mundësi të kryoni një bashkëpunim të ri të fort, të kryoni një marrëdhënie personale, emocionale të fort, që do të ketë ardhme, ose të kurorzoni me sukses një marrëdhënien tuaj, pra të legalizoni atë, në të një të nko është momenti të promovoni punën tuaj, qëllime tuaja dhe të kujdeseni për mënyrën se si do të përdorni fjalën, pra me vendosmëri, me bindje, por dhe të tjerët të ndjenë që jeni njerëz që ju afroheni të tjerëve, mund të arrini të realizoni shumë gjëra. Muaj do të jetë erotik, shumë erotik dhe të kujdesshëm në jetën tuaj erotike në mes të gushtit, ndërkohë që pas 20 gushtit përditshmëria juaj do të jetë shumë aktive. Sfera financiare do të favorizohet dhe pas datës 10 korrik, pra nga 11 korriku, po dhe sidomos në 10 ditëshin e fundit të korrikut. Të kalojmë tek ujori. Përditshmëria juaj është e ngarkuar dhe është momenti të përvishni mëngët, të futeni punës, por duke kujdesur paralelisht dhe për shëndetin tuaj, për të gjetur kohën të çlodheni dhe kjo javë dhe me këtë hënën ere në shenjën e gafores do të keni mundësi të përfitoni, të keni të ardhura nga puna, të bëni një fillim të ri i cili t'ju sjell një të ardhur plus të dytë nga jo që keni, që kjo ardhur mund të vi si shfrytëzimi më i mirë i pronës, ose si një organizim më i mirë i punës tuaj, ose i përditshmërisë tuaj. Gjithsesi, ato marrëveshjet ose organizimi punës dhe i përditshmërisë tuaj do të jenë frytëdhënëse, afatgjatë dhe me një stabilitet. Do të keni mundësinë këtë muaj, sidomos në mes të ti, të realizoni lëvizje, transferime, punime në shtëpi, mjaft të jeni të kujdesshëm në mes të muajit rreth datës 15 dhe të evitoni konfliktet në familje si pasojë e imponimit të mendimeve tuaja. Klima bëhet akoma më erotike, por paralelisht do të keni shanse unike në fushën e marrëdhënieve dhe të bashkëpunimeve pas datës nga data 11 korrik dhe sidomos në 10 ditëshin e tretë të korrikut. Kalojmë tek shenja e fundit të peshit, ndoshta e tham dhe në emision e kaluar, po do ta përsëris dhe këtëherë, që deri në le të themi deri në datën 21 të korrikut do të jeni shenja më e favorizuar e periudhës, pasi gjithë planetet dhe hëna
e re në shënjën e gaforës në datën 6, zhvillohet në shpinë tuaj të pestë, e cila është e lidhur me dashurin, me krijimtarin, do të keni mundësin të dashuroni, të dashuroni, të vini afër me të dashurit tuaj, të gjeni mbështetje dhe sidomos me këtë hënën e re, përveç se mund të shkoni me pushime, mund të përforconi pozita tuaja, do të gjeni le të themi njeriu tuaj të zemrës, të gjeni një person ku pasi të ketë kaluar provat e saja, do të kurorzohet me sukses dhe ky fillim i ri që mund të bëni tani ka shanse të ketë stabilitet, vazhdimësi dhe seriozitet. Paralelisht të them që për ju artistës e shënjës është një javë ideale dhe periudha është shumë e mirë, por paralelisht do të keni mundësi në qofë se keni pengesa vështirësi, kërkoni një mbështetje të dashurit, të afërmit, partnerët, njerëzit që ju duan në përgjithësi, janë pranë jush dhe mund t'ju ofrojnë këtë ditë dhe këtë mbështetje. Po të lumë ngoja, Krisanthi. Faleminderit për të thosh të linda në fakt. Gjithatë e thash, peshqit duhet të vazhdojnë të jenë të disiplinuara dhe ju të lindurit në ditët e fundit të shënjës, ndërëmtar po me këmë në tokë dhe jo të implikuar në punë që nuk janë shumë të qarta dhe që nesër pas nesër mund t'ju ekspozojnë kjo duat të dëgjohet dhe të themi që Saturni në Korik mund të jetë... Dhe bëja të punë të veta. Dhe në Korik dhe Neptuni do këthe në prapavi, kështu që të vazhdoni të jeni disiplinuar, të vazhdoni të jeni të fokusuar në qëllime tuaja, të mos ndryshoni rrugën në qofë se shikoni që një diçka nuk e cën ashtu si që... Ndjekin rrugën e drejt, do me thënë, pak a shumë, po përpyqe të tolë Krisanthi. Nuk vinë me lehtësi. Duam punë dhe përpjekin nga pas. Duke si kur të kemi një verë të nxehtë që ka tendensën për të i bashkuar njerëzit. Shiko. Po, dhe për të rritur marrëdhëniet e reja, pa tjetër. Po, gjithnjë kemi një verë, gjithnjë ka vështirësi jeta. Ma dje do të thoshja si vjetë me Jupiterin tek binjakët, je për diçmëria bëhet me këndshme më e lehtë më dhe si kur jedhë më mirë dita dhe më lehtë për diçmëria. Jo, e mirë është vera, me disa vështirësi dhe sfida, po, oke. Do t'i kalojmë, do t'a shiojmë. Dhe gjithë së bashku. Mirë, falemderit shumë, Krisanthi, për bashkimin që bëri. Falemderit edhe ty, Endi, që ishim me ne pranishme sot në studio. Mersi. Do shkojmë një aftësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e tretë të programit me kuicin nga Komodita Home dhe nga Agida, që do jap mundësinë për të fituar. Kështu që, telefonin gati. Publicitet. Minuta i dedikohen kuicit nga Komodita Home, këtë herë me një dhuratë shumë të mirë e përshtatshme për të gjithë familjen, për ata të cilët janë adhurues të kafes turke. Prinz Kafe Turke, kjo është dhurata që ka sjell Komodita Home për sot. Është një kafe shumë e mirë, ku gërshetohen së bashku shija, aroma, ngjyra, duke bërë një trinom jashtëzakonisht të mrekullueshëm. Në çdo gram të saj do të gjeni cilësinë më të mirë. Ky set vjen me 2 pako të mëdha nga 200 gram, pakun e vogël me 100 gram, por edhe me këtë filxhanin e vogël, i cili vjen dhuratë për ju. Dhe çfarë e bën akoma më të bukur, sidomos në këtë periudhë e cila ka qenë shumë e zjarrt, do thosha, është edhe paketimi me motive tona të bukura kombëtare. Kështu që ky është seti i cili vjen sot nga Komodita Home, të cilën ju pa diskutim që mund ta gjeni në të gjithë dyqanet SI. Por ju mund të bëni fare thjesht tuaj në përmjet një telefonate tani direkt në televizionin Klan, sepse është momentin për ju. Më thotë regjia nëse e kam telefonatun dhe mirë presë me njëherë. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, me këpo flasë? Me Imeldën. Imelda, përshëndetje, si e? Mirë, po juve. Mirë, faleminderit. Nga po na fletë, Imelda? Nga cili qytet në telefonon? Tirana. Nga Tirana. Imelda, zgjith një për zarfave, 1, 2 apo 3? Zarfin 3. Zarfin 3. Atëherë, pyetjet si gjithmonë shumë të thjeshta, këtë herë lidhen me kombëtaren. Kam vendosur që këtë kohë të gjitha pyetjet pak a shumë të lidhen me
skuadrën tonë të zemrës. Më thuaj, tre futbolistët të Kombëtarës të cilët kanë shënuar gol. Vetëm tre në 10 sekonda. Bajrami, po? Gjasula dhe Laçe. Bravo, Imelda. I ke thënë tre prej futbolistëve të cilat kanë shënuar gol, pa tjetër do të themi që pyetja ishte e thjeshte dhe të gjithë njerëzit po thuaj se i kanë mbajtur mend shumë mirë këta tre mbiemra. Ta gëzosh, mund të vish ta marrësh dhuratën këtu në shtëpinë e televizionit në Klan, do të lidhemi sërish edhe me kolegët tanë pas e emisionit. Falenderit shumë që bërë pjesë e programit. Falenderit gjithashtu edhe ju që bët pjesë e programit duke na ndjekur sot në këtë ditë të hëne. Kalofshi bukur!